Një ngjarje e rëndë shënuar në Kavaj ku një 35 vjeçare akuzohet për vrasjen e nënës së tij 75 vjeçare. Gruaja e cila jetonte me të birin u gjete pa jetë në banesën e saj një ditë më parë. Ngjarja fillimisht u raportua si vdekje natyrale, por nga nënshtrimi i ekspertizës mjekësore rezultoi se të moshuarës janë gjetur brinjë të thyera dhe hematoma në mushkëri nga dhuna e ushtruar nga i biri, Ndriçim Sokoli, i cili vua nga shëndeti mendor. Mësohet se dhuna ndaj së moshuarës ka qenë sistematike, pasi ajo ka kërkuar disa herë ndihmë në polici. Kë fundit ka shoqëruar 35 vjeçari në spitalin psikiatrik, por rasti i fundit ka qenë fatal për të moshuarën dhe për ngjarjen e autorit Ndriçim Sokoli është vënë në prangat e policisë për dhunë fizike ndaj së ëmës, dhunë e cila i ka shkaktuar dëmtime që kanë cilë si pasoj humbjen e jetës së 75 vjeçares.